Në salën e këshillit bashkiak Durrës është zhvilluar sot takimi promovues mbi skemën mbështetëse 2018 mes Agjencisë së Zhvillimit Rural dhe përfaqësuesve të bashkisë Durrës. Në këtë takim të pranishëm ishin nën kryetari i bashkisë së Durrësit Sami Gjergji, drejtoria e Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural Frida Krifca, si edhe kryepleq të njësive administrative të Durrësit. Në këtë takim, i cili kishte për qëllim shpjegimin e masave mbështetëse për bujqësinë dhe zhvillimin rural, ishin të pranishëm edhe deputet të qarkut të Durrësit, si edhe fermer të grupeve të ndryshme interesi. Në fjalën e tij, nën kryetari i bashkisë së Durrësit Sami Gjergji u shpresë: Është era parë që përfshihet bashkia. Pra ka një koordinim mes digasterit, ministrisë bujqësisë, AZBR-s edhe bashkisë. Kjo do të bëjë që fermerët do të ketë aplikime, pra duhet dinë se çfarë duhet të kërkojnë. Edhe sigurisht që qeveria për këtë e more këtë vendim, në mënyrë që të ketë sa më shumë fermer dhe mos jetë e mbyllur skema, po të jetë e hapur. Ndërsa deputetja e qarkut të Durrësit, Milva Ekonomi, në fjalën e saj, tha se duhet bërë një orientim më i mirë për fermerët e qarkut dhe jo vetëm, në mënyrë që ata të kultivojnë produkte që janë më rentabël. Prandaj, për të bërë një orientim më të mirë të bujqësisë drejt produkteve që kanë mundësi eksportimi, u orientua kjo paketë mbështetëse e fermerëve me qëllimin kryesor që mos ketë një qëllim të dhunë bujqësisë, se cili mbjell sipas mundësisë dhe mundësisë që kanë atë qasë, por që bujqësia të orientohet drejt produkteve që janë më rentabël. Drejtoria e AZBR, Frida Krifca, tha ndër të tjera se skema kombëtare e mbështetjes për bujqësinë dhe zhvillimin rural 2018 i jep prioritet fermerëve në rritjen e konkurueshmërisë së produkteve bujqësore. Ajo i ftoi të gjithë fermerët të njihen me skemën e re për të përfituar më shumë lehtësime.